Qesharak e ka cilësuar deputeti i Partisë Socialiste Pierre Ndreu i ftuar në forum të TV1 Channel Video që ka publikuar Partia Demokratike për të goditur ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafa. Është qesharak edhe shumë shpejt do të shikoni se sa qesharak është kjo histori. Imagjino, ai që ishte burim i parë thotë jo, unë se kam pa. Dhe ka disa dëshmi të një pasnjëshme të cilat sipas informacioneve të mia do të vërtetojnë se ka një histori të shëmtuar manipulimin këtë çështje. Dhe në qoftë se do dal kështu, atëherë ne do kërkojmë që dikush të marrë përgjegjësi penale, dhe në qoftë se do dal sikur pretendohet, detyrimisht që ne do marrim edhe masat tona të mbrojtshme. Ndreu tha se Partia Socialiste ka mbajtur një qëndrim korrekt ndaj këtyre akuzave, duke deklaruar hapur se pret organet e drejtësisë të thonë fjalën e fundit. Në qoftë se këto gjëra dalin të vërteta, atëherë edhe ne si forcë politike kemi thënë nëpërmjet kryetarit ton të grupit parlamentar qartësisht që ne do marrim qëndrim. Edhe kryeministri e tha në gjirokastë dje se nëse këto do dalin të vërteta, unë do rishikojmë qëndrimin e qeverisë dhe tha qartë. Dhe është hera parë që një qeveri mban këtë qëndrim. Zotëria që ishte i kryeministër e mbajti tjetër me urdhër arresti, e mbajti në punë drejtor tatimesh. Kishte urdhër arresti nga gjykata. Urdhër arresti. Kishte urdhër për mos kry funksionet publike dhe ai mbajti në post. As nuk do të tha ditë fare se ai ishte penalizuar për një njeri që sot e kësaj dite nuk gjendet që quhet Ramzi Hoxha, nuk gjendet më. Deputeti Ndreu u pyet edhe sa i përket mundësisë së kandidimit të tij për kryetari i Bashkisë së Lezhës në zgjedhjet vendore të vitit të ardhshëm. Ai nuk e mohoi këtë mundësi, por tha se për këtë do të respektohet vullneti i socialistëve të Lezhës dhe të ofrueve drejtuese të Partisë Socialiste që do të vendosin për kandidaturat.